Vrasjaun në fjate ditëkora Aligramus, i rëmene. Vrasolot ki mu jeri. Vra mut fjate mushate, o kemi ashane. Fjate di Aljori Gogu. Ma Jori Gogu tore, ki Alekseri, ta skëpati Turqiji, ke loshtora Turqia, ta lofëzja Turq, o dhe bëgatë Haji Gogu. Lodi këbare për notora. Për të ku kartja li pashe si dhesi vrëshan në fjata tau. A gji gogu i të reja panda si, si mini nuk se da fjata. A li pashe për të ku në askjeri, ka së lo fjata ku zori, gjeni ma deti pi grabu stjanja, koci, nuk pëtur të su jatë do të fjata. Ora di da ora, për të ku në askjeri mari, o vërti hora, ambulusire gra mustian je ku. Alvanade su zemtora, ku ali pasha, zvëtëmare mut kontrore gra mustian je, se muriri si fishesili, që fjata tora tas nuk ka dhe të mendja la li pasha të pelene, vëtëme sinja. Tora zveci kënë të koshepsi, Venjaun për koran ditë mundi dhe la ojnë la gjigogu. Që a fletu martën e dihore, kësë këtja, mërzito mu. Që e si këtë e staj a shedhësi. Që e dhjetë si a sheshe, a li pashe vra fjata mjau. Që të rëzë si këndë ku. Bunë në cora që nuk mari. Që nuk, për shtirë vrezë dhe këtë që nuk? Ne, ne. Bunë në cora që nuk mari, si sa duk buna hëbari, ku pili di ojla gjini, hërëstim se gjini tini. A gji gogu që nuk mari, azë këtësin kap kulari, e si dhua mut legari. Domne, këtë staje shë, si sëlbite ti pëtë. Ole mitre pikorare zësi, a gjilu tora, ole mitre pikorare zësi, si mi krejko sa tërbari. Këj në Ligja Li Pasha, a otra karti s'këra, kaftë të shanë në fjata mja. U vëra Elma, ka ju da? Ta s'domne në zbagë mare dhësi. Ku s'faksu sa s'da hëbari pilasot, ta një lom armë litot, alvanijës ja vunim, dhe ojnohë ja zhunim. Në martë më rindi ore, si s'ficja shila e kore. Intrare për shatin hore, ma zvëtëmare mus kontrore, kë nesërë t'ishtë la porte, la e shanë o flare morte, morte la e vëtëmate, kë ka shanë a iqa të fjate, ma ali pasha u vëdzu, këtë njëja në qiru.